Dhe në këtë edicion special, miqdashur, ashtu edhe si që thash në hyrje të programit të kësaj të dieleje, një ditë përpara festës 28 nëntore, kemi nisur festën shumë më herë dhe do të vazhdoj në këtë tre orë të dieles tonë. Në këtë të diel kam të ftuar një mysafir shumë të veçantë, një personazh i cili vjen për herë të parë në një kafe prej shtëpisë në këtë bar bashkëbisedim dhe sidomos në një datë një edicion të tillë, është edhe veçantë dhe ajo vetë dhe gjithë kontributi i saj për vite me radhë, sidomos në rastet tila kur po flasim për këtë festë, e cila e dim që shënon edhe ngjarje të shumta historike për ne, të cilat veç u thash edhe në hyrje. Pa diskutim që është edhe një prej grave më fisnike dhe për punën e së cilës do të flasim dhe për kontributin e saj ndër vite do të flasim bashkë me të. Është deputetja nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zonja Time Kadriaj. Faleminderit shumë që erdhe sot në këtë diel, në këtë edicion më të veçantë të emisionit ton për të ndarë pak prej jetës tënde dhe gjitha këtyre viteve të kontributit tënd. Faleminderit, është e kënaqësi. Me kënaqësi e kom pranu ftesën e juaj që të jem këtë edicion special në një datë të veçantë si që është 28 nëntori. Andaj unë e fillimisht duam të shfrytëzoj rastin gjithë shqiptarëve kudo që janë dhe kudo që jetojnë, gëzuar festa shqiptarisë, gëzuar 28 nëntori, sepse nëntori i ka specifikat e veta, për pos që është 28 nëntori që është festa flamurit, është edhe ditëlindja komandantit legjendor Adem Jashari, pashtu simbolizohet edhe me daljen për herë të parë në skenë publikisht të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Andaj shqiptarë kudo që jeni në mbar rruzullin toksor, gëzuar këto festa. Dhe pikrisht me këtë urim tëndin dhe me këtë të fundit, si do mos për daljen në zyrtare të partë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, do të flasim pak më gjërësisht në këtë pjesë të emisionit edhe me juve, duke qenë si keni qenë edhe pjesë dhe roli jëtë ka qenë shumë i veçantë, një punë fisnike, një gruaje, e cila pa menduar shumë për rreziqet, apo ndoshta për gjitha ato se çka do të mund kalonte në atë fazë, i ke marrë për ballë të gjitha dhe ju ke gjendur pranë. Por fillimisht do dua që, meqense të kam edhe për herë të parë, të ndalem pak edhe të flas për pjesën e studimeve tua, sepse ti ke përfunduar në fakultetin studime të fakultetit të mjekësisë dhe kam dëgjuar që më shumë ka qenë një dëshirë që u ke plotësu prindërve, më saktësisht tatit tënd, ndërsa nuk e di se çka ke pasur kështu si fëmijë më në çejf, meqense sigurisht në atë kohë fëmijët më shumë kanë qenë të imponuar. Ju të imponuar shumë kështu si me zërë të ama me thonë, po duke i bo qefin gjithmonë familjes edhe pse nuk besoj që i ke rapi shman. Jo, në vërtet, sepse është një profesion human, unë do shta e falendroj prindin që pak ka insistuar që unë vazhdoj fakultetin mjekësis ose të profilizona në drejtimin e mjekësis prej shkollës e mesme, sepse më ka dhënë mundësia me kontribu shumë këtë drejtim, sepse posa kom përfunduar studimet, me qenë se institucionet shëndetësore kanë qenë të mbyllura për mjekë të ri dhe për mjekë shqiptarë, unë kom filluar të punoj në shoqatën Nëna Tereza. Kemi pas organizim paralel, ku gjithë mjekët shqiptarë kemi punu me orare të caktuar në shoqatë, duke qenë në shërbim të popullit, në mënyrë që popullit jonë, të cilët në atë kohë kanë qenë të diskriminuar, të kenë ku të marrin shërbime shëndetësore prej mjekëve shqiptarë, sepse nuk ka pas frikë dhe ka pas shqetësim, nëse shqiptarët ishin orientuar në institucione shëndetësore që ka pas veç mjekë sërbë. Dhe kë thash, jam falenderuese sepse më ka dhënë mundësia që në atë periudhë të lavdishme të popullit tonë, me qenë shërbim të qytetarëve të Kosovës, me qenë shërbim të Kosovës, sepse si që dini, organizimit paralele ka pas edhe në arsim, po edhe në shëndetësi. Sikur se që jemi falenderuese dhe për gjithë mësusit dhe profesorët që kanë kontribuar në ato kohë të vështira, duke mos qenë të paguar, po ashtu as mjekët s'kanë qenë të paguara për shërbime që i kanë kry, po kanë qenë shërbime vullnetore, dhe kjo është një mundësi e mirë që më ka dhënë, sepse po të mos kisha qenë mjekës, kisha mujt me dhënë këtë kontribut, e të mos flasim me pas kontributin e ushtrinë qëllërimtare të Kosovës. Po si fëmi gjithë rritemi me ato andrat që ndështa
nuk e ndjekim në atë rrugë për shkak të rrethonave ndryshme që mund të na vinë gjatë jetës, po në atë moshën shumë të vogël e kemi një ide se dua të bëhem kështu. Çka ke pasur në mendje? Unë jam rrit në një familje, kam qenë fëmija i vogël, prej 6 fëmijëve që kam pasur prindërit e mi. Dhe duke qenë e vogla, kom qenë pak ma lastuar, sepse mosha ime me vëllaun e madh ishte mosh prindi, në fakt. Dhe duke qenë vajzë e pleqëris, kom qenë e përgdhelur edhe prej motrave më të mëdha dhe prej vëllezërve dhe prej prindërve njëkohësisht. Dhe kom lexuar shumë në atë kohë, kom qenë nxënëse e mirë, kom lexuar shumë, e kom dashur shumë gjuhë dhe letërsi. Tepër kom lexuar në shkollën fillore, unë gjithë pushimin veror kom lexuar me 10 libra. Ashtu kom pas pasion. Po edhe kom qenë një sportiste e dalluar. E marrë edhe me sport dhe si fëmijë kështu orientimi pak me sporte, pak me handball, me handball kom qenë handballiste. Në ato vite derisa më umbëllën ato, kom luajt për ekipin e Deçanit, kom qenë një handballiste e mirë, ekipi mirë. Deçani ka pas një ekip shumë të mirë të handballit dhe është jeta sportive vërtet është kënaqësia në familje, gjithë kemi dashur sportin. Vllai i madh ka qenë voleybollist i dalluar. Dhe më pas e ka udhëheq ekipin si trajner i ekipës së voleybollit derisa u mbyllën krejt. Dhe unë si e vogël atëherë gjithmonë kam marr pas dhe jam rrit më atë frymën me dorë sportin. Dhe unë po me gjithë ato në profilizova dhe vazhdova në handball. Edhe pse edhe basketbolin e kom ditë dhe kom ditë edhe voleybolin. E kishe përparsi këtë gjatësinë edhe në atë moshë? Po. Jo, deri në shkollë të mesme kom qenë më shkurtër. Që ditë trish dhe tash me sport në shkollën e mesme kom fillu më horritë. Dhe si kërë kam pas zili shumë prej shoqëve të klasës. Edhe e kom arrit këto. Po, njëkohësisht për pos këty në që kom pas dëshirën për sport, për me lexu, kom qenë edhe në zonë se mirë e daluar, po në atë kohë për ju dhe ne ku kemi qenë në zonë se shkollës mesme, veç kanë qenë këto fillimet e diskriminimeve, vitet 80-ta, fillimi i protestave, demonstratave, i aktiviteteve politike, organizimeve politike, kështu që për pos këtyre fillova edhe me këto angazhime dhe me këto aktivitete. Si jemi ndollë asë njëherë. Sot, për shembol, ndjekë ndeshjet handbolit, si që ndronë Deçani, ka ndo një ekip, apo Peja? Po, ka ekip, Deçani po ka. Ka dhe ekipin e handbolit të vajzave dhe ekipin e handbolit të djemve. Dhe po ka. Deçani ka tradit, i ka sportin, ka ekipet e mira, po mirë është që nuk kanë financim edhe është pak problem me mbijetu. Kemi sa ndikur i shef në ndeshin do njëherë? Po shumë. Do njëherë hy në atë pjesën e parë isha me shikunin ndeshe, tha hajtë ti po. Gjujta tha e, po shifet për gjujti se si për realizon gjujtin se ke qenë. Nuk e kështë harrua? Jo, se kështë harrua. Ka qenë interesant se pas lufte, filluan, ishe me një shoqe dhe ajo ka qenë handbolliste dhe shku me po një ndeshje handbollin në Deçan, pas lufte. Dhe tash me qenësish me njëherë pas lufte, i ke piri me handbolliste të reja, pa e ndës si shumë profilizuar, se s'kishtë marrë ushtrimet të mjaftushme me qenë handbolliste të mira. Dhe ai trenirë po sa nga po, tha po ndimonja në, tha pak, tha hajde në keni trenirë ka dhe pa tike tha që me në ndimunje pak adin në loj dhe për e shikoja shuqen, thash hajde mërë pujhim, thash të ndimojmë pak edhe pse tash mo ka pas ko që ishim larguar prej handball, kështu që e shfrytëzum rasin edhe adetim pak e lutim. E keni fitu lojën, po ma mërmën. Po, fitu lojën. Pa diskutim. Në atime, du të lasë për këtë pjesën e përmende, edhe në atë kohën kur ti ke qenë në zonë, se kanë qenë periuda apo kohë as pak të lehta për të qenë zonë, se për të morë ndërshëta si kur fëmiju që e ka vetëm një botë që duhet të mësoj të miret me aktivitetet e një fëmiju. Në këtë rast, për juve dhe gjithë gjeneratën e juje edhe të viteve më pas, ka qenë shumë e vështirë që t'jesh edhe në zonë, që t'jesh besa edhe heroj vendit tënë dhe edhe i shpis tënë edhe i pragu tënë e gjitha këto. Si ka qenë
shqetësimi i familjes në këtë rast për timën edhe duke qenë edhe femër, se sa po, dhe më thonë, të kam bo të rysni gjatë gjithë kohës, ose ndoshta presion, jam janë shqetësu në momente që ti e marrë me angazhimet, ose të kanë thonë prindrit, ti me duhet të largohesh për shkak të rreziqeve që mund të ketë, edhe shqetësohemi për ty, edhe duke qenë më e vogël, ata që pak më e përgdhelur se të tjerët. Jo, fakt, duke rritur si e vogël, pak e përgdhelur, unë se kom ditë atë ko organizoj këtë dikon me shku shkolla në një ekskurzion, dhe ka qenë tabu tim që vajzat në atë ko o dosh me shku me i pytë. Me i pytë për ndrit edhe me i lutë, a bënë me shku, shpesh herë edhe si kanë lunë me shku, po unë në atë praktikën, po sa kom shku në shpik, unë thonë, ej, po shkojmë në ekskurzion, apo me jepni që ato porë se kemi me shku në ekskurzion. Nuk ka me bu pytje, veç jesë kom bu pytje, a bënë me shku, e hisë po ata për na pytë njerë, jo, se me pytë duhet me shku, e jë mbritë kështu edhe, se di, nuk i kom pasë problemë. Nështë atë së më kanë botë të rusni të e pa dëshirën edhe aktivitetin, besimin. Unë umesha me këto aktivitetit, po kur në shkollë i kanë thirë prindrit ose vlozën kanë shku, adin prej arsimtarve, prej profesorve atër, ka pas fjallë të mira, është në zonë se mirë, është në zonë se shkëllqyshme, është aktiviste e mirë. Dhe adim, ata jam jaftu ma ato që unë pëmësoj, ju kam jaftu ajo që unë pëmësoj, që po jam e dalume, që jam e sjelshme, që s'kom do një vrejtje prej profesorve atëherë në shkollë, edhe pak më kanë lunë liri në këto, adim me zjedhë në pra aktivitete, kështu që jo, se kom pas në një pengesë. Se kom pas të një pëndesë. Ja, pas ke fitu besimin me këtë pjesën tjetër, po me këtë pjesën këtu okon një farë balansi. Se nështë të isha marrë me këto aktivitete ose me angazhime, po ti kësha lonë pas mësimet, kështë ma problem. Nësa kështu është këtë një treqën. Dhe atëherë, në atë periud, ne odoshtë, bëjza që kemi shku në shkollë, ato fillimet e para, odoshtë me konë shembol për generatat e tjera. Sepse nëse onë do të kisha devijuar, nuk do të kisha mësuar, nuk do të kisha pas suksesin në shkollë, me pas bajza të agjës ose pas meje, do të kishim pas problem me vazhdu shkollën, se kishim thunë, do të kisha qenë një shembol i keqë. Ndërsa, o dosh në atë periud me menu, po shkojmë orë ne, mora besim, po shkoj, po vazhde me u shkollu, me u angazhu, po në një kësish duhet me qenë shembol edhe për rrethin familjar, edhe për rrethin matë gjonë familjar, me qenë një shembol i mirë, që ata mës me qenë unë një shembol, me thonë zëba me shku se që kjo ka shku, e shesë po mësën, me qenë një shembol i dështuar. Kështu që kom shërby se edhe kështu si një shembol i mirë, që me pas vojzat e rrethit të ngush familjar, pas meje të gjitha kanë vazhdu shkollimin. Uke bërë një ndirë, uke hape dhe rrugën, sigurisht. Si kanë qenë raportet e tuja me fëmijë tjerë në familje, përmende vlaun, motrat, the që ke qenë edhe ma përgdhelur, me qenë se fëmiju ma i vogël, po ti me kënë ke qenë më e ofër që ke diskutu ndështa për shumë gjana? Unë kom qenë lirë, sepse thashë vlaun të kom pas shkollume. Për shumë, njërë një vla, marë me sport, ka punu në atë ko, në drejtërinë e sportit, për kulturë, kanë qenë shkulluar, vlavi tjetë ka qenë profesori matematikës, kështu që kemi mujtë me bisedu lirëshem, edhe me motra, kemi bisedu lirëshem. Edhe prindë, edhe pse kanë qenë mosh në atë ko, po kanë qenë te për të kuptushme. Fshatë ka qenë atëherë të raditë, për shembul, që vajza përsa u këthy për i shkolla dhe nëse ka shku, me u marrë me këto qëndisjet. O konë zakon me ato qëndisjet me bo. Dërsa unë, për shemëll, kom ledzu liber. A më prindë të mi, kur nuk më ka thonë nana, mire ki vajza e me bashdo ati, unë nuk e kom pas në një presion me thonë, shifë mërë ato vajza tjera, po mire me këto. Leje liber, nëse nuk përnë kërgjo. A më dhe pse kanë qenë vjetër, ata kanë qenë përkushtimi, ata
ju ngëzuh që unë kom pa, ju më poni model tjetër që unë kom qenë po. Po, edhe për deri sa e, po fletë, po më vje qudi edhe mu duke qenë duke ditur edhe kohën edhe më ndej në fshat më përpara kanë qenë si do mos vajzat fatkecisht më të shtypuna edhe pak kohë për nëse kam pa me një liber, leje librin që me mësu me gatu ose u më marrë me punë të shtëpisë, ndërsa ju po tregoni një realitet krejt tjetër të ministrat. Po, jo, ata ne... Atë, dëshira ime ka qenë se vllazërit e të isha bleni libra, bleni romanë, po. Edhe ne bleshim shumë, kemi pas bibliotekën në shtëpi, edhe unë u fokusoj atje për një libër. Nështë ajë kom lexuar mbrëmje, kom nisë një libër edhe të nesëm e kom përfundu. Shumë e kom dosh me lexu dhe kur s'më ka ndërhy me ata, po ti qa po bëm, veç po lexon, veç po mëson, ose jo. E kam përkra këtë idejnë tem ose fokusin tem që e kom pasën këtë drejtim, kështu që nuk e kom pasën do një presion. Nuk kam përkra, për kundrazi, më kam përkra në këtë drejtim. E përmend edhe fshatin, në Mosgaboj vjen prej fshatit Rastavic të komunës Deçanit. Po. Shkon sot shpesh me në fshat, si sa jeni të ofërt sot dhe si keni komunikimin, të mungon, qëfar kujtimet para cilë momentin që ndështë ta futesh në rrugë? Jo, në fakt, edhe pse punoj këto, unë Deçanin me komandër edhe unë e gjithë moment, një ditë lirë atje shkoj, shumicën e kosë jam atje. Veç kur kom obligime dhe angazhime në Prishtinë, edhe më shatë atje kom vlaun, veç me gru, i vizitoj shpesh, gjithë do jo pushime i kalojnë fshatë në Deçanë. Po sa të kom një pushimu në Prishtinë orëzor me më gjithë, sepse jam Deçan, jam fshatë, angazhimi atje, kom rrëth, kom shushni, bashk luftetoret, është tjetër klim, tjetër arë, tjetër natyrë, kështu që unë shumicën e kohës jam andej. Duke ditur angazhimin të në prej vitesh në politikë dhe në situatat të ndryshme, të fështira edhe gëzime që i kemi përjetu gjithë zbashku me shtëndërtimin e vendit tonë, si janë më të shpeshta këto kërkesat e bashkëfshatarve kur shkon timja duke ditur që po vijen nga fusha politikës dhe ndërshta do mund të pak të në tua dëgjoj një hal ose ta kenë ku ta shtroj një kërkes duke ditur që të kanë të vendit edhe ndihen më lirshëm me diskutim. Në fakt e tash me këtë profesion prapë për lidhët shëndëtsisën kom punuar tash e kom filluar në shuqatën e Nat Tereza, me pas kom shërbi në zonën e dugajinit si mjekë në frontet e luftës, me pas kom qenë drejtorish në Deçan në qendrën kryesore të mjekësisë familjare Ademu Hoxha atje e kom ushtru profesionit sepse në luftë në pak kom qenë veç kom qenë specializante në ginekologi. I kom kry këtë profesion, me pas kom kry specializimin, e mba gjenekologe, kom punu si gjenekologe, dhe kom qenë, para se me u bo deputete, kom qenë në Ministri në Shëndëtsis, fillimisht si zavendës kry inspektor për shëndëtsi, dhe me pas kry inspektor. Po, kë profili jem i profesionit, ma mundëson shumë me ju ndimume. Përshem, se unë i kom kolegë mjekët, gjithandej edhe në qendrën klinike, kom edhe në përspitalit rajonale, dhe zakonisht kërkesat që kanë ndajme janë kërkesat për ndo një ras muje, dhe nuk hezitoj, a e një, nuk e një, ose nuk më intereson asë përkatsia politike, se cilën parti politike është me indimu, sepse kom dëshirë është në jenë një mirë me indimu njerëzit kur kanë halë, nuk hezitoj e di që në do njëherë një ngushtoj kolegët, që me thonë pranoma një pacient e ka një halë, trajtoni, indimone, kom gjithë mirë kuptim edhe prej kolegëve, se edin që unë po indimoj ata. Kam dëgju që timen edhe me e thirë në orët e vunë atë natë, se hapë telefonin do është në gjendje për ndimu. Pas këtë dëgju, po, ju ndimoj. Ju ndimoj, e kam pasion, është ndjenje mirë me indimu njerëzit kër janë halë në dëshirë. Në është ta pikrish se profesionin e kom fillu në shoqatën e Nat Tereza dhe po vazhda. Edhe sa të mbështë e si obligim. Sepse unë e pagën e porë dhe pse kom qenë mjek e para lufte, kom marë pas lufte. Kështu që është mirë me ditë me punu e mos me qenë leku gjithë shka.
është mirë, është jeni mirë me ndihmu njerëzit sidomos kur kanë nevojë. Thash e kom gjetë mirë kuptimin edhe të kolegëve, mjek, të cilët asnjëherë nuk kanë hezitu kur i kam ftu për një rast që me ndihmu apo me përkra, apo me trajtu, më kanë ndihmu. Okay. Flasim tash për këtë pjesën e shërbimit tënd si infermiere gjatë kohës së luftës. Mjeke. Fillimisht ke shërbyer luftëtarëve në fshatin tënd dhe më pas në zonën e Dragjinit. Në ato periudha ka qenë sfiduese edhe shkollimi. Më that, po unë vërtet kam pas për krajën e familjes edhe të vëllezërve për secilat, sidomos për vajzat. Dhe nuk kanë qenë kohë të leta, sepse ka qenë kohë protestave, demonstratave. Së di kom thonë në një intervist, po ne për shembull se kemi majtë absolventiade. Nuk e dim çka, si është ajo ndjenjë. Tash e kom një ndjenjë të mirë, kur jonë dhe qanë, shkoj gjithmonë edhe i shofë. Edhe gëzohem që o bo diçka e madhe në këtë vend, që këto gjeneratat e reja se paku, me pas fatin, me ditë, me festu bërcësh jaden, me u gëzu që për e krynë, me shiu se cilin hapë. Me shiu se cilin moment, me qenë të lirë, dhe tash atët litigzojmë këto frytet e kësaj lirije. Unë si mjekë tash kom fillu në më të rrisë, po një kusisht kem marrë edhe me aktivitete politike. Kam qenë për forumin rinore, forumin e gruas, e kemi pasë organizime edhe në ato vitet e okupimit të 28 nëntorit, e mbajshim shoqata kulturë artistike Jusuf Grëvala, e kemi pasë këtë shoqatën, dhe gjithdo 28 nëntore kemi gjetë, edhe pse ka qenë sfiduse, sepse po të me në gjetë policia, në arrestojshim. Po gjeshim një fshat dikun edhe u bëshin organizimet të mëdhaja. Qëllimi ishme e majtë lartë frimin patriotike, për shemë më ato recitale, me poezi, me kongë. Stolishim një të qëfarë do ndë njëherë të traktuar, të prokolicat e traktuarve, i stolishim me flamoj kuqizi edhe e mbashim një manifestim, po, e mbashim një manifestim cila ishë ngritje moralit dhe mbajtje lartë atë dashuris. Dhe kur është bal, ne prej një aktivitetit, jo shumë protesta, demonstratat, po vrasje që ka ndodhë në për demonstrata, me pas vrasja ushtarve që kanë shërbyn në shërbimin ushtarak në atë kohë në Jugoslavi, vrasja pas një faj, vetëm pse kanë qenë shqiptar, e mobilizun këtë popull se qëka është mjaft, dhe thash pikrish me 28 në ndorë, ka qenë një datë, është datë historike, po o bo dhe ma te për datë historike, për shkak se me në fond mëjtë me mendu që i erdi koha që dhe ne të mobilizohim, që dhe ne të epim një kontribut njërë që të jetojmë të lirë si krejt vendet tjera. Dhe prej asa ditë e fillon, ne kemi pasat ushtore që jam bra dhe para datës 28 në ndorë, 1997, për shembul, vrasja Luanit, Zahirit, Edmundit, Hakifit, Adrian Krasnishit, dhe më thonë këto cilullat e para të që kësë vrasje që ka ndodhë. Dhe fillimisht kjo pasoj me 3, 4 dhe 5 mars flimi familjes së komandantit dhe komandantit legendora Ademi Ashorin e Prekaz, që në fakt ishte kushtrimi i liris. Dhe i njojtë skenario e dini që vazhdoj me 28 nëntor, me 24 mars, 98, i njojtë skenario në familjen Haradina e Negologjan, po që këta rritën të mbijetanin, të luftanin të mbijetanin, po që ajo do të shënu me ramjën e 3 dëshmorve të liris, dhe me pas mobilizimi në të gjitha zonat operative. Ishtë ndjenje mirë se kur të ishim si në zonës, për shemë një policë serbë atëherë, në një autobus që kemi ullëtu në përshkolla në autobus, ka hinë një autobus dhe për shemë dhe ka rrej pas një shkak një dhe ne o dosh me shikue. Dhe keme qojtë se
pse, andën pa pse gjithë këto përjetime, gjithë këto vujtje të një popullit dhe me pas detyrimi me lëshu vendet e punës, ajo mobilizimi familjen ban familjen që me mbijetu asaj periudhe. Dhe ne duhet me falendru gjithë ata që kanë kontribu në luftën për liri, sidomos ato familje dëshmorëve, duhet me përul me pietet para gjithë heronjeve dhe dëshmorëve të kombit, duhet me nderu veteranet e invalidet e luftës që kanë dhënë gjymtyrë të trupit, që me u shpallë pavarësia. Normal, ne duhet me falendru se me 24 mas 99 bota demokratike e pavë, se çfarë spastrimi etnik po ndodhë në Kosovë, të gjitha ato masakra, të gjitha ato vrasje, të gjitha ato dhunime, duke mos kursy as fmi, as groshtë atë zona, as pleq, duke shkatru gjithë shka edhe ekonomit familjare edhe shtëpit, e ponë që është nevojshme dhe kemi pas përkrajnë edhe aleatëve tonë të cilët i palendrojnë që ju kanë gjindë Kosovës dhe që po vazhdojmë ju gjindë, që gjithë kjo me u kunërizu me lirinë e Kosovës. Ndërsa, unë besoj që në atë kohë, se cila ditë ka qenë më e vështirë se tjetra, e besam rënda ditës ka pasë edhe shumë e shumë momente, çdo moment ka qenë më i vështirë, më i rëndë, dhe në çdo momenti nuk e ndjej sigurt, pa diskutim, edhe ai rrezikut të përballesh me çfarë do që të vjen përpara ka qenë shumë i afërt. Për ty në rolin e asaj kohe, cilat i kujton disa prej momenteve më të rënda për ty, që ndoshta, sepse sigurisht shumë bashkëluftar të tu të asaj kohe, sigurisht ju ke dhënë edhe trajtim, fatkeqësisht disa prej tyre edhe mund të mos kenë mbijetu. Si kanë qenë për ty këto përballje, cilat janë disa prej rasteve që edhe sot, ndoshta kur i kujton, dhem shpirti që thojmë? Mobilizohesh në atë periudhë, unë shpesh e thomë ka qenë periudha ma e mire e jetës. Jo në fakt për përjetimet që i kemi përjetu, po për shkak të asoj se nuk kemi mendu asë gjobë, qëllimi i se cilit ushtarët e ushtrisë lirimtarët Kosovës ka qenë si me arritë synimin që i kemi pasë lirinë e Kosovës. Dhe gjithë fokusi ka qenë këto. Ka qenë impresionu se për shembull djemë tri me aq entuziazëm që fluturonin mëngjeset, për shembull kur u bëshin të gjithë gati me u shpërndarë detyra që u caktoheshin, ata kanë shku duke kënu. Në thonë, se kanë menu, askush se ka menu vdekjen, ose askush sot tremë se qëfar do të ndodhë. Ndoshtë ata djemë tri, ata shokë që i kemi pasë, nuk janë këty mo për vijave të frontit. Kjo ka qenë dhimbja ma e madhe. Një si mjek i kemi pasë plus tjetër obligim që o doshtë me i marë dhe me i trajtu gjithë ata të plagusur. Ka pasë një numër të mjekve që unë i palendroj gjithë ata që unë mobilizu, s'kanë hezitu me ju përgjigjë këti kushtërimit të liris, dhe që farë punës dhe angazhimit të tërë aso ekipe mjekësore që kemi bashkulltu dhe kemi bashkëvepru, sot plot ushtarë janë gjallë. Ka pas edhe gra të tjera, femra të tjera? Po, ka pas edhe gra mjekë, ka pas edhe imprimire, ka pas edhe ndimëse të cilat në një, ka pas një numër të madhë, ka pas gra që kanë gatuar për ushtarët, për të plagosurit, ka ndonë një kontribut, sidomos në zonë e Dugagjinit, ka ndonë një kontribut të jarëzakonshme. S'kanë hezituar kur është nevojit gjak me orë me dhuru gjak për të plagosurit. Kanë bo bashkarisht me krejt gjitha që kanë pas mundësi dhe kapacitet, i kanë bu në shërbim të luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kam dëgju, pra për them, që timja në atë kohë, jo vetëm që pa diskutim për rolin fisnik të mjekes edhe gjithat angazhem që është bua aso kohë, po ka qenë nevoja, timja ka qenë e gatshme edhe për përballjet të tjera, jo vetëm tek pjesa e shërimit. Ke qenë një grua e cila nuk i është trembë asë ndoshta përballjeve, apo në momenteve kur edhe të dalësh para dikujt edhe thjesht mbrosh vendin apo pragun ku keni qenë?
fakt, me qenë se mi përfshin luft, ajo do më zëshmërisht ka qenë që ne o dosh me pos armatim dhe me mbajt armë, se më kone pa evitushme, sepse ti nuk e ki pos një zonë të garantuar, për shembull aty ku kemi vepru, se do të ndodhë asgjë, sepse ne me ato kapacitet të ushtarake që kemi pasu, dosht pas periudhe më uspostu. Prej ati vendit me u largu në një vend tjetër bashkë me të plagosrit, po edhe mundësia që me marë barnat dhe material tjetër që në nam nevojit që në për rrugë. Dhe normal jemi ushtru, di me i përdor armët, në kom dit, jo më ushtru dhe që në rrasë në vojtë e palapacimet. Këto ushtrimet me përdur armën në atë kohë për ty? Po, mirë, e dishim që është do mësë do shmëri ajo, dhe qëllimi ishte ne me imësu. Fshati jam është ka qenë një fshat e cila është buzë rrugës kryesore që i lidhë Deçanin me Gjakovën edhe plus me Junikun edhe që ka qenë bie pare frontit. Edhe tash në organizimet e para që jam su me i përdur ato, unë e bashkë me këta djemët edhe ato bojzat që kanë qenë fshat, jo mësu bashkë me ata që është përdurë në orme, që është pastruhet të orme, dhe me pas normal që jënë pajisa dhe me orme dhe e kombarë të ormen. Ka qenë interesant, se dija kom përmend dikon, në ato fillimet e para ishë qëllimet që me sigur një sasit të barnave, edhe të materialit që fosha, goza, betadina, për dhe një rendimës e parë. Edhe u deshke me utu me autobus normal me shku ose në Gjakov ose në Deçan, edhe pse ishim vendosë punktet e para të policisë. Dhe unë s'kom gudzo me marë shumë, kom marë një keset, dy keset që shpesh kur më kanë gjenë shka të isha, po unë e primtën e kom smutë edhe këtu barë në vishë për dy ditë, adin që ka qenë një rezik permanent edhe ajo, sepse unë e gati gjithë dhe ditë që po të kishën qenë të njajtë edhe në për gjithë dhe ditë që po të duhen ty këto. Po, se kemi menu, besot që se ku menu kur... Kesh ku gjithë mu vetë? Po, vetë kom shkuë. Edhe se kom menu për frikës, kom menu që ka mundet me pasu, më thonë bindë është ti në ato, në atë rukëtimin, në atë idealin tënë dhe mo nuk e menën. Shë që se kem menu edhe si mjek, ne kemi mund me pas fokus me u vendosë dikon në periferi, ose zonë pak ma largë luftës, po besot që gjitha të mjekë dhe mjekë kemi qëndru në bjetë e parat frontit. The që vazhdimisht është doshtë që ndështë edhe të ndruhen punktet ku keni qëndru përshka këvarsisht dhe situatave si që shkanë qenë. Keni qenë do njëherë shumë ofër për t'ju zbulu apo për t'ju kope apo ndështë edhe një rezik më të ofërt, më direkt? Po, kanë qenë varsisht që është zhvilloshin bia i ro është te për ofër i kemi pas. A do më bazë zhvillimeve dhe tash fokusi jonë ishtë që fillem ishtë na me i bartë plagosrit, ma orë dikush, jo na s'kemi mujtë na me i bartë, ma orë dikush me ispëstu të plagosrit, thore na ajo që ka metë, kemi marë ato materiale dhe kemi pas ato të qanta që gjithmonë vend që mi mushme në një ushqim, ne kemi mbush me barna dhe me material që për rrugë me i përdor. Kemi pas një rast në Krushec 5, është një fshatë ku patëm përdor si spital ushtarak aty ku kanë marë trajtimit ushtarët, po dhe popullatat civile, na ishim tërheqje si për shkak zhvillimeve të luftimeve dhe në ato momente po vjen një gru me lindë. Sa kesh shumë granatime, e kemi pas një mjek që ka qenë vërtit gjinekologu, në atër kom qenë specializante në gjinekologi, edhe për shpet i kemi ndimu, i kemi lindë dhe e marë shembol se sa të furta jonë gratë shqiptore, ajo, po sa ka lindë, mere me mandë odosh me mbështjelë fëmijën e vetë edhe ashtu le honë, e po sa lindur, me marë dhe me u largu, me shku, me gjithë dikon dhe një vend që mundet me qëndru. Po, 10 minuta pas lindjes, ajo detyru me unë ngritë për shkak zhvillimeve të luftimeve. Definitivisht kjo vërtet sa më shumë e vërtetën që gratë shqiptare me traditë shumë historikisht kanë qenë gratë shumë fisnike
edhe të cilat, e tregon edhe vetë historia të cilat, pa diskutemi më shumë krenorë që i kemi edhe ato të cilat fatkecisht, fatmirësisht që i kemi pas, po fatkecisht kanë rënë për këtë vend, për lirinë e vendit tonë, por kemi ende edhe zonja të tjera të cilat, sikur ju, për shembull, të cilat i kemi në mesin tonë, edhe është shumë knaqësi që pas kaq vitesh me ulë dhe me jemi i dëgju këto rëfime tua. Në atë kohë, sigurisht, komandanti i zonës ku ju edhe keni shërbyt, zonës së Dugagjinit, ka qenë edhe zoti Haradinaj, që tashmë është edhe kryetari i partisë në të cilën timja i përket. Si ka qenë raporti aso kohe me zotin Haradinaj, edhe ai një djalë i ri, dhe sigurisht me një përkushtim dhe të gjithë bashkëluftarët të tjerë, por raporti yt me të dhe sa shpesh ndodh që sot ndoshta kujtoni diçka prej momenteve të së kaluarës? Për neve ka qenë knatësi. Unë familjen tjetër Haradinaj, të Ismail Haradinaj, vajzën e ti, kom pasë në klasë, në shkollë të mesme. Më thonë, kanë qenë Ismail Haradinaj, ishi burgosëri, maj që ka majtë ishi burgosëri politik që ma gjatë ka qëndru në bugjët serbe, familjarisht ata komplet. Dhe Ramushën e kom njoftë në luftë, në fakt në vijat e para të frontit. Kur janë zhvillu luftimet në fshatin tem ka arë. Bile shpesh s'flet shumë për luftën, s'flasim shumë, po ndë një herë kur jemi në një nejë, kështu privati të regon rasin kur më ka njofë për hetë parë, tha, kjo mje këtë tha, edhe e kom gjetë në vijen e parë të frontit. Se zit e shprej atë konsideratën për punë, po ka qenë interesant Ramushin një luftetore madhë. Po të kështë gjithë në një vend, ishë që mu ishë vlerësu, po të këne mjërësht pëmënohën gjithë vlerë historike me ule, me përbuz, edhe familje Haradina e komplet, Dauti, po ashtu ka qenë një luftetore i zotë, dhe ta epshin atë ndjenin e sigurisë, një ndjenin e patriotizmit, të motivojshin për punë edhe për lufte, mas me u tremë, për shumë gjatë gjithë ditës ka pasë, janë zhvillu luftime prej një vendin, një vend tjetër, pashtu Ramushi ka qeni plagosër, Dauti plagosën që e mjeku të këne, të ekipa jonë. Po gjithë mon ka gjithë ko, në mbrami marë një vizitu të plagosërit. Ashtu i lodhur, pas shumë luftimeve, mbrami sa do vonë, aj ka gjithë ko me arë një vizitu të plagosër dhe me interesu për gjendjen e tyre, shëndetësore. Nëse ka pasë nevoj për trajtim më të tjeshma, ka gjithë mënyra që me marë me lajgru, me qunë në një spital tjetër, që ka pasë ose me gjithë forma dhe modeli me i dërgu në Shqipëri, edhe pse ka qenë zërë, po o për kujdesë dhe për të plagosurit shumë. Pse jam në Aleans, kuptohet besimin zotin Haradinaj, se kur është në pytje Kosova e di që asë njëherë nuk do të lëshoj pe, sepse një njëri që e ka mbrojt me jetën e vetë, me jetën e familjarëve të vetë, e ka mbrojt Kosovën, e ka bu luften, që është një komandant maj sukses me ushtrisë lirimtore të Kosovës, një familje e mblim, asë njëherë nuk dëshoj që kur është në pytje Kosova do të gaban. Dhe me qefë me kërënari njëmë këtë parti. Normal, ju e këni po e shifë një levizin e deputetve për një subjekte politikë, një tjetërën, po... Nuk e kemi këtë dyshim për time, nëse. Që mund të këtë kalime të mundshme, sepse e tregon edhe historikesh, afërsia ju, kontributi ju, edhe i vetë zotit Haradinaj, po edhe sigurisht të tjerve që janë aty. Ndërsa, si ka qenë ftesa, nëse mund të quaj ftesa, apo se si ka ndodhë ato fillimet e para që ti ju ke bashkan gjitë aliancës? Po, fillimisht ju kom bashku në Deçan, në vendlindjen time, duke qenë pjesë strukturave, kam qenë kryesite aliancës, me pasë ku më heqë aliancën e gruas për sa vitën Deçan, kom qenë edhe asambliste, një mandat në Deçan. Dhe me pasë kom marrë dhe në lëndës gruas nivel qendrë dhe me pasë kryesi dhe kështu. Tash, veç jam në kryetare partisë. Dhe rolit në parlament, në përkrejt këto vite, anipse tash jeni në një
në një pozicion tjetër nga opozita që nuk do të thotë që është më pak i rëndësishëm, përkundrazi, unë të paktën e mendoj që është alo më i rëndësishëm se sa i pozitës, sepse është ajo që pjesa tjetër e qytetarëve të ngritet zoni edhe për ta dhe të diskutohet për ato mangësit e pozitës. Mirë po, si deputete e Parlamentit të Kosovës, gjithmonë jeni karakterizu për këmgulljen tënde në temat dhe në nivelin e diskutimit të lartë me të gjithë. Por në fakt, të shikuesit edhe vetë qytetarët shpesher kur e shohin kuvendin, shohin gjithmonë tensione, sepse ka tema sigurisht të rëndësishme të cilat edhe nga njëherë me bashkëbiseduesit të bëjnë që ta ngresësh pak zonin, e të bësh më shumë nervoz, por në fakt si është prej në momentin që përfundon seanca për qytetarët, kanë mendje një relaksim apo vazhdon ai tensioni edhe pas përfundimit? Në fillimet e parë kur për shembull, jo, krijohen raporte të mira. Për shembull, puna që e shohin qytetarët seanca plenare është më e pakta që punohet. Për shembull në një ditë. Sepse për shembull deputetët janë të profilizuar nëpër komisione parlamentare. Po. Dhe tash fillon ai shoqërimi në komisione parlamentare në përbërje prej deputeteve të secilës parti politike. Dhe ti më shumë neve na bjen me pas kontakte me ata deputetë që i kanë në komision parlamentar se sa me deputetët e grupit parlamentar. Dhe krijohen miqësi, krijohen megjithatë ne gjithë jemi qytetarë të Kosovës. Mundohem mes me shku, unë për veti mundohem mos me shku, mes me qenë në ekstremas, në deklaratat mija, po ato që e thëmë, e menoj sakt, edhe nëse e kom thonë, e thëmë se e menoj ashtu si ashtu, është qofë në nëj padrejtësi. Dhe është detyre jona si deputet me mbikëqyr punën e qeverisë. Dhe normal, një kosisht me dëgju halët e qytetarëve dhe grupeve të interesit, ne kemi kontakte gjithë të ditë me njerëz edhe njerëzit na parashtrojnë një halë. Dje pikrisht, një ditë para e kisha një qytetar, për shembull, për këto, për ligjën për skema pensionale, të këta kontribut paguse që për pak kohë nuk jo ka njoft kontributi, dhe marë një pension të pleqëris, që është e pa drejt, ne kemi nismë një nismë, dhe po kërkojmë për kraje që me mu eliminuaja pa drejtësi, po jo që po e kërkoj kjo tash, pse jemi në opozit, po unë e kom kërku edhe kur jemi në opozit, më thonë, e menoj, ashtu kur e menoj që është pa drejtësi, nuk thëmë, po e potencoj tash, që jemi në opozit, po të njajtën e kisha potencu edhe kur kemi qenë pozit. Do të me thonë ato që jemi nën, jam i thore që mësë me liju pa drejtësi, si du pa drejtësi, pa varsisht, dhe ne do të me qenë zëri qytetarve. Në parlamentin në Kosovës jemi për votës qytetarve, dhe ne do të. Unë sot këtu më i me marë një brejtje, diqka gjatë të diskutimi me marrë një shqetësim t'juaj dhe unë me njëherë e analizoj mira teme dhe ngres si shqetësim sepse ne për qytetarëve i marrëm ndërsa kur jemi të raportet ka me dikë sigurisht, po flasja shta grupit të në parlamentar për gjatë gjithë këtyre viteve the dhe vetë janë kryu armici në fund të ditës ka raporte ndër njërzore besoj, por ka dikë që kemë shumë mici që ndërshta e konsideron edhe mikesh ose meke dhe mund të ako është tishtë për kafe pa diskutu për qështjene politikës apo është gati e pra mundur? Jo, e mundur është në dalë shpesh tash Varsisht që shtion, për shumë dhe kom pasë minë, këtë Gjevahir Izmakun që ka qenë deputiti për DK-s, e kom Ganën, Blirten, e kom Arjanën që i kom Komision Rezen, Hikmetin, i kom Blura, Dërmoshi, kemi raporte shumë të mira, për shumë dhe me Shqipës Selimin, tash në lidhe dhe lufta dhe historia për bashkës edhe ajo ka qenë një bashkë luftetore, kem raporte, me thonë të drejten me këto Aida Dërguti për parën, po tash me këto të rejat të vetë vendosis që ka nërë, disi, po, është një periud këta shumë, endës kemi mujtë asë me unjoftë, për pos atyri që i kemi në komision, kemi kryu raporte kolegiale, po jo mitësore sa me dorë me pikofë. Okej, po janë më të konzervuar në këtë pjesë në, apo...
Jo, thjesht në vizitat kur i bojmë me vizitat zyrtare që i bojmë jashtë vendit si komisione, miqsohemi, shoqërohemi, nuk e kemi në një dallim, s'paku sepse ne kemi koncept krejt tjetër të funksionuarit. E kuptojmë politikën më ndrysh se ne politikën e brendshme e luajmë Kosovë, ndërsa kur del jashtë akufirit Kosovës, ne jemi deputetet Kosovës dhe jo të partive politike dhe ashtu duhet me prezentu Kosovën me një gjuhë, me një unitet, gjë që s'ka ndodhur prej deputetëve ose deputeteve të vetëvendosjes periudhën kur kanë qenë në opozitë. Po ne e kuptojmë tepër çka është shteti, cili është roli i deputetit në shtetbërje dhe sa ka ndikim për shembull në takime zyrtare në Bruksel. Tjetër është kur dëgjohet zëri një deputetes opozitore që përkra nismat e shtetit saj për antarësim një organizatë ndërkombëtare apo kërkesa që Kosova të ketë liberalizim të vizave apo njohja 5 vendeve që se ka njohë pavarësinë e Kosovës, shikohet me një sy dhe befasohen me qëndrimet unike të opozitës në raport me Kosovën në arenën ndërkombëtare. Ka ndodhur gjatë këtyre viteve që të kesh një debat më të ashpër në foltore të kuvendit edhe të ketë një hatrem aq të madh sa që nuk flet më me dikën në parlament? Zakonisht jam tip që nuk jam tip që se sjelli punën me dikend me shkun ekstrem në debate ekstreme, për shembull. E thom ato që e menoj dhe se kom gojlin nuk mundona që mos me e fy në baza personale as një deputet. Edhe në debate ku shkojmë plot përfaqësues të partive politike, mundona me rujt këtë etikën, me rujt një lloj etike në fjalor, veç nëse e teprojnë. Andin edhe që duhesh ti me patjetër me a thonë. Debat për hatër mbetjes kom pas, një debat që kom fol me mlef, ka qenë atëherë kur veteranët kanë qenë duke protestuar për shkak të padrejtësive që ju kanë bërë nga kjo qeveri, për shkak të tendencës që mos më rrit paga minimale dhe përjashtimi veteranëve. Kom thonë se një pjesë e veteranëve i ndi, nuk e bëj asë përpojena politike, po e bëj se e ndi brengën, e ndi halët i një përjetimet e kësaj kategorie dhe është më ka që shoqëria nuk i lartëson. Me mbojnë mend, aty keni që i në zëshme në gogjanë. Dhe me të drejtë. Dhe me të drejtë se ndi, këmë thonë, nuk flasë për veterant, me mdëgju dikosh një veteran, e me thonë që sa mirë foli, po unë e flasë si veterane, sepse ndi, që do më thonë fjolla veteran edhe ndi peshen e të qenit veteran. Oke, ndërsa me qenë se tash po jemi këtu drejt njutave të fundit, këta në fund, the që të pëlqenë edhe të ledzosh, në kohën më të parë të lirë nisesh drejt vendlindjes, handbolin në anën tjetër, po që ka nuk dim tjetër për timën që e ka pasion në kohë të lirë? Me thonë të drejtë tash këto jonë impunime, me shëtitë e kom qefë shumë. Shqiprinë e dua shumë, edhe momentin që në një vikend më lidhet po pak ma i gjatë. Adin, jo, kur po punojmë ditë premë të në bramje, edhe të hanën me nxës kemi punë, i bjen një ditë me shkua më këthy, po me shëtitë e kom qefë me lëviz, me po vende, me shëtitë i du shumë. Kështu që e shfrydzoj shumë këtë periudhë, momentin kur kom ko, jo veç zyrtarisht, po edhe privatisht. Kom shoqëni edhe jashtë a Kosove, kom shoqëni në Shqipëri, kom edhe në vendet tjera, shokë-shoqe, kom një rreth familjar, dhe kështu që shfrydzona. Plus po ka vende, po ka ofertat mira që mundet njërë me shfrydzu me shoqëni, me shku me shetit me po. E kom qef pasion edhe me shëtit. Ndërsa pjesa tjetër po na imponohet
dita me politikë, mbrëmje, detyrimisht po detyrohem të pa lajmet, po edhe me pa debatet politike. Sa shpesh ndodh me ndru kanalin në për televizione për në shkak të ndonjë teme që mundet me ta caru, ose a thunë ndonjëherë si jam aty me e thonë këta? Jo, ne spakun i deputetet kemi mjaftushëm hapsirë mediatike dhe kemi mundësin kujdo me dhe në atë moment që ti pranon me shku në një debat televizive, thua ato që a e menan. Po dhe debatet së mund është me planifiku që a ki me folë në debat, sepse varsish për rrjedhës e debatit, ti e zhvillon debatin, po jenë të pa parashikushme. Kështu që se kemi atë gajlën se me ta pa e thonë, se e kemi mundësin me e thonë. Plus që jenë bo televizionin shumë, tash me pasku qdo të teki mundësin me shkundikon. Po, dhe e theme të drejt, ka hapsir për mduket mjaftushme për të gjithë, dhe tash nga ana tjetër këtu e medjave, më vjen shumë mirë që ne si media e kryim të gjithë rolin tona, ma vetëm rolin që e kemi, dhe besoj që të gjithë prej kolegëve të mi, të fushave të ndryshme dhe programeve ndryshme dhe qoftë informative, arktuse, janë duke kry punën me shumë dignitet dhe te jetë korekt. Jo, ne jemi, është interesit dyhanshme me pas raportet dhe me mediume dhe deputeti, sëpse dhe ne jepim atë këto opinionet tona ose qëndrimet tona, qoftë politike, qoftë individuale për mes medjave të shkrume dhe elektronike, po pashtu unë e mirë kuptoj edhe njerëzit e fushave që imbullojnë fusha qoftë shëndetësi, qoftë sport, qoftë politikë të jashme, dhe mundona me qenë korekte dhe me gazetarë, sepse e di që kanë punë dhe që dhe ata duhet me kryat punën. Mundona bile, shpesh ju thëmë, në periudhën kur në gjeni në kuvend shfridzon anë, merë nga ditë në deklarata që me i shfridzu ato deklarata përshkak se gjdo hes se ki kohen në dispozicion për shkak të agendave. Ndërsa duke qenë se edhe si një grua, për neve paraqitjet publike, dim me qenë pak me më shumë kohë që na marrin si përgatitje, për shkak edhe të respektit që kemi ndaj publiku, duhet jemi më të kuruara. Ti personalisht sa i kushton, sa munduesh ti kushtosh kujdes kësaj pjese, edhe pse nuk ta thash qysh në vilim, por po duke shumë bukur. Faleminderit. Mundohem në fakt, është jo veç gratë, po dhe burat i kanë këto përditshmënia, si zgjohesh, me u pastru, me u regullu, tek ne zonja të është pak ma vështirë për shkak, jo flokët, është pa mundshme. Ajo, burat më duket apet janë ma me patë se ma paku ju merë kjo dukja jashme fizike për shkak konstruktit të na, që jemi gro për shkak flokut që duhet lidhemi me i pastruhet, me parukire, gjithëherë si kjetë kohen e mjaftushme. Nuk mundesh me ardhë mërëna nëse të thrasin mërëna ores, ose nëse në vëjtët po pak ma shumë. Nuk e kemi atë për përsi, për dalim prej meshkëve. Për kështu, këto veshë dhe këto e kemi për dëshmëni, normal në si deputitet është stili klasik. Në shkonë, përshka këtë po, këtëj që është kodi veshje se kemi të përcaktuar, se qka duhet veshjet në deputetit, se vërtit s'ko. Po me gjithatë, unë duke qenë sportiste, në lakmaj vikendin, nuk kishonës me në pak shtu veshë. Me një parë të ta sa ma... Me patika... Sa ma praktike. Me parmirë ka me në një, me gjinëse me këto, vikendit kështu. Ato i kemi për me i shfridzu edhe besaj që... E shfridzu, vikendin për këto e kom knasi ose ku shkoj dikon jashtë vendit, se kom këtë pjesën zyrtare. Sigurisht. Atë jeni ta ma më vetvetja edhe... Ky presioni, të quaj presion, edhe pse të qenurit fytyrë publike, mandej të japë një obligim shtesë që ku dëshë t'jesh, edhe nëse ju në intervista, por edhe në rrugë, edhe këtje diku t'u pi kafe, qytetarët të njohin, në sigurisht edhe ka prej situatave të ndryshme që ata mund t'kin, t'ka ndodhë ndë një gjë interesante që mjavlirë me përmenësën, ndë një takim, ndë një qytetar, ndë një reagim interesant që, ose edhe që shë reagim ndë njëre me qenë edhe të lezeqme këto komunikimet. Jo, në reagim e këshem një vizit në Shkup edhe në Kufi unë dalëm në
hante Elizit, edhe një polis tash po na shef atin si ekipe. Ua, tha, po kjo deputitja gjatë, tha, e kom votu këtu, tha, kjo së mje parë, tha, se kom simpati. Ndodh, po, jeta publike të bënë, me gjithat nuk e kom në një kompleks. Edhe pse jo me gjinës, ose që jo me trenirka, me veshje sportive, nuk e kom. Nuk, fundja, par, fundit, ose kur jeni, prosin, njerës. Mi afta me donë rrugë, me më thirë aty, unë i gjoj 5 vetë, 10 vetë, ose ndë qanë që është një qytetë zë vogë, nuk e kom problem, se që ndroj dherën 12 natës, në shakrejt tavolina është me bura, 20 bura, unë jo me vetëm, po nuk e kom këto, si kom kompleks këto. Adin, jam gjendje nëlla, se cilë qytetar, dëshërë me folë, nëlla, foli, dëgjoj, nëse ka një halë, thjesht njerëz jemi të gjithë. Nuk buj pej ati kompleksit. Unë e konsideroj vetën të barabart me gjithë qytetarët. Në ratë parë jemi njerëz, edhe pozita nuk nga bën emën. Pozita, këmë thonë, së më thonë që nga bën njerëz të mirë, ose të dashur, pëse jemi deputet. Njerëz të mirë nga bën sjellja, virtytet, dashuria që shpallim ndaj njerëzve, ndaj familjes, ndaj rrethit familjar, kontributi, trajtimi njerëzve, kjo nga bën njerëz të mirë, jo, pëse domosdoshmërisht nuk kemi njerëz të mirë pëse jemi deputet. Faleminderit shumë për kohën. Ishte një bisedë shumë e mirë dhe po shpresoj që sidomos në këtë datë të cilën kemi zgjedhur që të ftojmë, edhe për shikuesit ka qenë e mirë se ardhur ajo që të dëgjojnë më tepër për rrëfimin tënd në një dimension tjetër prej ndoshta këtyre paraqitjeve, sidomos kohëve të fundit që janë të shpeshta, duke ditur situatën në rrethanën nëpër cilën Kosova është aktualisht. Ndërsa një kafe për shtëpi, sot vendosëm që të flasim vetëm për rrëfimin tënd, kontributin tënd, andaj e vlerësoj shumë prezencën tënde. Faleminderit shumë, edhe pse rol më ndona me qenë modeste, po ishte knasin do njëherë këto rrëfimin, ndoshta do ju shërbin gjeneratave të reja, që me kuptu, jo për mu personalisht kontributin tënd, po dhe të mikeve të mija, shoqeve të mija, kolegëve të mi dhe gjithë njerëzve që gjenerata që kanë kontribu për këtë liri. Faleminderit edhe njëherë. Ishim në bisedë me zënjën time Kadriaj, ndërsa tashmë do shkojmë me blokun e parë të marketingut. Keni pa besoj edhe për gjatë kësaj bisede, këtu afër meje vazhdojnë të jenë kapsulat e kardiobetikut. Janë kapsule jashtëzakonisht të mira, një vetë me ka 10 vitamina brenda saj dhe ka shumë efekte pozitive të cilat i shohim përmes bloku tashmë.